Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Do të jemi bashkë në këtë edicion informativ, ju njohim me zhvillimet e ditës. Protesta kombëtare në Tiranë ka hyrë në ditën e 11 me qytetarë që vijojnë tubimin çdo pasdite në orën 18. Organizatorët kanë bërë thirrje edhe me pjesëmarrjen e diasporës, ndërsa kërkesa kryesore mbetet krijimi i një qeverie teknike me përfaqësues të intelektualëve. Tubimet mbështetëse janë raportuar edhe në disa shtete ku jetojnë shqiptarë. Protesta kombëtare që po zhvillohet në Tiranë ka hyrë në ditën e 11 radhazi me pjesëmarrje të qytetarëve që mblidhen çdo ditë në orën 18 për të vijuar tubimet e tyre. Organizatorët kanë bërë të ditur se protestat po shtrihen edhe jashtë vendit, pasi tubimet mbështetëse janë organizuar në disa shtete ku jetojnë shqiptarë, duke i dhënë asaj një dimension diasporik. Në fokus të kërkesave të protestuesve mbetet formimi i një qeverie teknike e përbërë sipas tyre nga intelektualë dhe figura të pavarura të vendit. Protestuesit theksojnë se ky është kushti kryesor për zgjidhjen e krizës politike që ata pretendojnë se po kalon vendi. Gjatë tubimeve janë dëgjuar thirrje si revolucion dhe Shqipëri e re, ndërsa protestuesit kanë artikuluar edhe kërkesat për largimin e qeverisë aktuale. Ata deklarojnë se nuk do të tërhiqen nga protesta deri në realizimin e kërkesave të tyre politike. Protesta, e cila ka marrë vëmendjen edhe jashtë kufijve, vijon të mbetet e përqendruar në Tiranë, ndërsa pritet të shohë pjesëmarrje më të gjerë në ditët në vijim. Kryeministri i vendit Edi Rama ka reaguar sërish ndaj deklaratave të zëdhënësit të Ministrisë së Jashtme të Iranit lidhur me protestat për investimin në Zvërnec. Në një postim në rrjetin social X, Rama ka akuzuar Teheranin për propagandë dhe shtypje të qytetarëve, duke theksuar se Shqipëria është një vend ku protestohet lirisht dhe pa frikë. Ky është reagimi i dytë brenda 24 orëve i kreut të qeverisë ndaj autoriteteve iraniane. Kryeministri Edi Rama ka vijuar replikat me autoritetet iraniane pas deklaratave të zëdhënësit të Ministrisë së Jashtme të Iranit, Esmail Baghei, mbi protestat që po zhvillohen në Shqipëri për investimin në zonën e Zvërnecit. Qetësohu, zoti kryeministër, ishit ju që e nisët këtë. Do të ishte më e zgjuar të tregoje pak respekt për inteligjencën dhe gjykimin e popullit tënd, si një komb me kulturë të pasur dhe histori krenare. Nuk dua asnjë shpjegim prej teje, por të lutem, kur përballesh me zemërimin dhe kritikat nga qytetarët e tu, mos përdor të tjerët për t'u ikur përgjegjësive. Në një postim në rrjetin social X, Rama ka ironizuar qëndrimin e Teheranit duke u shprehur se qeveria iraniane i është bashkuar zyrtarisht protestave me të njëjtat parulla në shqip, në një situatë që sipas tij është përdorur për të deformuar realitetin dhe për ta kthyer një protestë mjedisore në një thirrje politike kundër qeverisë. O sa e turpshme nga ju! Gjithsesi faleminderit për shqetësimin tuaj ndaj inteligjencës së popullit shqiptar. Do të ishte shumë më bindëse nëse do të vinte nga përfaqësues të një regjimi që nuk i godet vazhdimisht qytetarët e vet me censurë, intimidim, ndërprerje të internetit dhe shtypje të mendimit ndryshe. Duke krahasuar situatën në Shqipëri me atë të Iranit, kryeministri thekson se qytetarët shqiptarë gëzojnë të drejtën për të protestuar, për të kritikuar qeverinë dhe për të kërkuar zgjedhje të lira pa frikë ndëshkimi. Ju citoni protestues shqiptarë që brohorasin në rrugë. Shumë mirë. Kjo quhet demokraci. Në Shqipëri njerëzit janë të lirë të protestojnë kundër qeverisë së tyre, të kritikojnë kryeministrin, të kërkojnë drejtësi dhe zgjidhje pa pasur frikë nga burgosja. A mund të thuhet e njëjta gjë për njerëzit në emër të të cilëve pretendoni se flisni? Ai cilësoi paradoksale shqetësimin e shprehur nga Teherani për protestat në Tiranë, duke akuzuar autoritetet iraniane për censurë, intimidim dhe shtypje të mendimit ndryshe, dhe është veçanërisht domethënëse që papritur Keni zbuluar një shqetësim kaq të madh për protestuesit në Tiranë, ndërkohë që gjaku i dhjetëra mijëra njerëzve tuaj rëndojnë mbi ndërgjegjen e regjimit tuaj, ndërsa të panumërt vazhdojnë të vuajnë persekutimin, represionin dhe burgosjen, dhe ndërsa dhjetëra milionë mbeten të bllokuar në kushte që t'i përkasin më shumë mesjetës sesa shekullit të 21. Në vijim të reagimit, Rama ka përdorur një gjuhë edhe më të ashpër, duke deklaruar se regjimi iranian mban përgjegjësi për represion dhe vuajtje të qytetarëve të vet, ndërsa e ka cilësuar atë si një shtet terrorist sipas vetë përkufizimit. Populli shqiptar është vërtet mjaftueshëm inteligjent për të dalluar të vërtetën nga gënjeshtra. Pikërisht për këtë arsye, ai di të bëjë dallimin mes një debati demokratik dhe propagandës. Programet tuaja të automatizuara, profilet e rreme dhe videot e manipuluara mund t'i shtojnë konfuzion të përgjithshëm dixhital helmit të regjimit tuaj plot urrejtje, por nuk do të arrijë askund, sepse pavarësisht dallimeve që mund të kemi mes nesh si shqiptarë, ne jemi të gjithë të qartë dhe të bashkuar. në bindjen se çdo lloj regjimi që e mban popullin e vet në errësirë dhe varfëri është armik i mënyrës sonë të jetesës, i maskuar si shqetësim. Dhe i juaji është më i keqi nga të gjithë, një shtet terrorist sipas vetëpërkufizimit, u shpreh kryeministri. Ky reagim vjen si përplasje e dytë brenda 24 orëve mes kryeministrit shqiptar dhe autoriteteve iraniane, pasi edhe në një konferencë për shtyp më herët, Rama kishte akuzuar Teheranin për ndikim në protestat në Shqipëri. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u ka bërë thirrje mbështetësve të opozitës që t'i bashkohen protestës së qytetarëve që vijon për më shumë se një javë. Ai kërkoi që të rinjtë demokratë të marrin pjesë pa simbolet e partisë duke e cilësuar tubimin si një protestë qytetare dhe rinore. Berisha njëkohësisht kërkoi edhe mbështetje ndërkombëtare për protestat dhe akuzoi ashpër qeverinë dhe kryeministrin Edi Rama. Kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha ka bërë thirrje publike për mobilizimin e mbështetësve të opozitës në protestën e qytetarëve që po vijon prej më shumë se një jave në vend. Gjatë një deklarate, Berisha u kërkoi demokratëve dhe simpatizantëve që t'i bashkohen protestës duke theksuar se pjesëmarrja duhet të jetë pa simbolet e partisë, në mënyrë që sipas tij tubimi të ruajë karakterin qytetar dhe rinor. Ndaj dhe çdo demokrat e demokrate, çdo mbështetës dhe mbështetëse jonë, duhet të mbështesë me të gjitha mënyrat atë protestë. Duhet ta mbështesë kësaj here pa simbolet e partisë. Le të jenë le të jenë rrëfim, sepse është protestë qytetare rinore. Ndaj dhe ftesa ime është që çdo mbështetës, çdo simpatizant, çdo anëtar dhe anëtare e Partisë Demokratike duhet të jetë në protestë. Protestën duhet ta themi më rinore, më qytetare që ka parë vendi gjer sot. Kundërshtarin e tij në qeveri e shënjestroi edhe për ironinë e përdorur ndaj protestuesve. T'i quash nazistë ata, apo pasues të Hitlerit, si pasues të Hitlerit, sepse thonë Shqipëria për, rikujtoi një, një slogan të Mithat Frashërit, Shqipëria e shqiptarëve, është një armiqësi e egër, e paimagjinueshme. Mithat Frashëri ishte një burrë mendjendritur, një atdhetar. Berisha u shpreh se forca politike që ai drejton ka kundërshtuar çdo nismë të qeverisë që kërcënonte mjedisin. Edi Rama e nisi me shkatërrimin e Parkut të Butrintit, e vazhdoi me shkatërrimin e, e, e zonës së mbrojtur të Nartës. Nuk ka krim më të shëmtuar se aeroporti. De facto, jeta e kolonive të flamingove, në qoftë se fillojnë fluturimet, bëhet e pamundur në atë lagunë. Dhe duhet ta dini këtu, ta dinë shqiptarët, se projekti direkt në anën e lagunës, toka direkt nga ana e lagunës, është blerë nga kocka mafioze më e rrezikshme e Europës, Edi Rama, Ergys Agasi. 302 hektarë janë këtë anën e lagunës. Duhen sytë ata, duhen të shplodhin sytë aty janë. Ndërkohë Berisha ka folur edhe gjatë mbledhjes së grupit parlamentar në PPE, ku ka kërkuar mbështetje ndërkombëtare për protestat që po zhvillohen në Shqipëri, duke i konsideruar ato si shprehje të pakënaqësisë qytetare ndaj qeverisë. Kërkova nga drejtuesit e Partisë Popullore dhe të pranishmit të ushtrojnë të gjithë autoritetin e tyre në mënyrë që kriza e thellë që ka përpirë vendin, që tashmë ndodhet në sallën e urgjencës, të zgjidhet në mënyrë paqësore, largimin e Edi Ramës, krijimin e një qeverie teknike për të përgatitur zgjedhjet e reja. Berisha paralajmëron se Partia Demokratike do të depozitojë një padi në SPAK lidhur me marrëveshjen për dhënien e parkut të Butrintit privatit, si dhe do të kërkojë anulimin e ligjit për zonat e mbrojtura të miratuara nga qeveria. Shtatë ditë pas zhdukjes së Eglant Koçit, hetimet kanë nxjerrë në dritë detaje të reja që forcojnë dyshimet për një rrëmbim të organizuar dhe një vrasje të mundshme. Dëshmia e kamarierit Enea Zyferi, pamjet filmike dhe provat e sekuestruara kanë orientuar hetuesit ndaj Armand Shakajt, i shpallur në kërkim. Ndërkohë, kërkimet për gjetjen e 34 vjeçarit janë shtrirë edhe në zonat malore jashtë Tiranës. Misteri i zhdukjes së Eglant Koçit mbetet ende pa përgjigje, por hetimet e policisë së Tiranës dhe prokurorisë po ndërtojnë gjithnjë e më qartë skemën e asaj që dyshohet se ka ndodhur me 34 vjeçarin që prej datës 4 qershor. Sipas hetimeve, dita e fundit kur Koçi është parë, ka qenë në lokalin e Armand Shakajt. Këtë fakt e ka konfirmuar edhe Enea Zyferi, kamerieri i biznesit, i cili ka deklaruar para hetuesve dhe më pas para gjykatës së Tiranës se e ka parë Eglantinin të hyjë në lokal, por nuk e ka parë më të dalë prej tij. 25 vjeçari i arrestuar për përkrahje të. e autorit të krimit, ka mohuar përfshirjen në ngjarje dhe ka deklaruar se nuk ka dijeni për fatin e Koçit. Megjithatë, dëshmia e tij ka ndihmuar hetuesit të rindërtojë lëvizjet e personave të përfshirë. Sipas Zyferit, në ditën e ngjarjes, Armand Çakaj i kishte kërkuar të fikte dritat e lokalit duke i thënë se do të nxirrte jashtë një frigorifer. Verifikimet e policisë kanë treguar se edhe pse ambienti ishte në errësirë, kamerat e sigurisë kanë vijuar të regjistrojnë. Pamjet filmike të administruara nga grupi hetimor tregojnë Çakajn teksa del nga ambienti me një objekt të madh të mbuluar në ngjyrë të zezë, ndërsa hetuesit dyshojnë se aty mund të jetë transportuar trupi i pajetë i Eglant Koçit. Dyshimet janë të përforcuar edhe nga provat e gjetura në automjetin e Çakajt, ku janë konstatuar njolla gjaku. Sipas dëshmisë së Zyferit, një ditë pas ngjarjes, Çakaj i ka kërkuar të lante makinën në një zonë të largët pranë fundit të Bulevardit të Ri, pikërisht aty ku ai është ndaluar nga policia. Një tjetër provë e rëndësishme për hetuesit ka qenë gjetja e motorçikletës së Eglant Koçit në zonën e 5 së Majit. Analizat e kamerave të sigurisë kanë zbuluar se mjeti ishte transportuar aty nga vetë Armand Çakaj. Sipas policisë, motorçikleta është lënë qëllimisht në atë zonë për të humbur gjurmët dhe për të orientuar hetuesit në një drejtim të gabuar. Pamje të tjera e tregojnë 41 vjeçarin duke lëvizur me motorçikletën e Koçit dhe më pas duke u larguar nga vendi ku ajo u braktis. Këto prova e kanë lidhur drejtpërdrejt Çakajn me zhdukjen e 34 vjeçarit. Pas këtyre zbulimeve, policia ka identifikuar edhe ambientin ku dyshohet se Eglant Koçi është mbajtur peng. Ndërkohë, një tjetër pistë hetimore lidhet me lëvizjen e Armand Çakajt drejt zonës së Dajtit, menjëherë pas ngjarjes. Sipas dyshimeve të prokurorisë, ai mund të ketë udhëtuar në zonat malore për të fshehur ose zhdukur trupin e viktimës. Për këtë arsye, kërkimet janë zgjeruar në territorin mes Tiranës, Dibrës dhe Librazhdit, ndërsa deri më tani nuk është gjetur asnjë gjurmë e Eglant Koçit. Burimet pranë hetimeve bëjnë me dije se motivi i dyshuar i ngjarjes lidhet me konflikte që mund të kenë origjinën e aktivitetit të kriptomonedhave dhe call centerave. Megjithatë, autoritetet vijojnë të mbledhin prova për të dokumentuar plotësisht ngjarjen dhe për të zbardhur fatin e 34 vjeçarit, i cili prej një jave rezulton i zhdukur pa gjurmë. Gjykata e Posaçme ka urdhëruar SPAK që t'i dorëzojë kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe mbrojtjes së tij 24 fashikujt e dosjes hetimore. Vendimi u dha në një seancë ku mungoi vetë Veliaj, i cili u përfaqësua nga avokati i tij. Në seancë u shënuan gjithashtu mungesa të tjera të avokatëve dhe u paraqitën kërkesa për shtyrje dhe debat mbi afatet e paraburgimit. Gjykata e Posaçme ka urdhëruar Prokurorinë e Posaçme që t'i vërë në dispozicion kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj dhe mbrojtjes së tij 24 fashikujt e dosjes hetimore, një kërkesë që është paraqitur në mënyrë të përsëritur nga avokati i tij, Plarent Ndreca. Vendimi u mor gjatë seancës së zhvilluar këtë të mërkurë, ku vetë Erion Veliaj nuk ishte i pranishëm në sallën e gjyqit. Ai kishte dorëzuar më herët një letër ku njoftonte mungesën e tij, duke argumentuar se mbajtja në kafaz nuk është as e hijshme as dinjitoze dhe për këtë arsye kërkonte të përfaqësohej nga avokati. Në të njëjtën seancë, munguan edhe katër avokatët e të pandehurve të tjerë në proces, çka solli një situatë proceduriale të komplikuar. Përfaqësuesit e SPAK-ut kërkuan ndërhyrjen e seancës dhe njëkohësisht pezullimin e afateve të paraburgimit për Erion Veliajn. Nga ana tjetër, mbrojtja e kryebashkiakut kundërshtoi si shtyrjen e seancës, ashtu edhe pezullimin e afateve të paraburgimit. Jeni dëshmitarë të faktit që çdo kërkesë që ne kemi bërë ka marrë kohën e vet, por ka marrë përgjigjen e duhur, siç patë dhe sot, që mori përgjigjen e duhur fakti që ne akoma jemi 24 fashikuj të panjohur dhe sot gjykata na e dha mundësinë që t'i njohim mbasi kanë kaluar muajt dhe siç e patë sot praktikisht ashtu siç e thashë dhe në seancë, shkak për pezullimin e afatit të paraburgimit është bërë Laert Haxhiaj, sepse avokati i një kompanie që ishte në gjyqin tonë, praktikisht është ishte për të mbrojtur zotin Haxhia në një gjyq tjetër për të ushtruar drejtën e tij dhe kjo bëhet shkak për të pezulluar afatin e zotit Veliaj, i cili nuk ka asnjë lidhje as me avokatin, as me me personin dhe nuk ka asnjë kontribut që mos zhvillohet procesi. Ju jeni dëshmitar të faktit që unë kam qenë në çdo proces gjyqësor. Pas diskutimit mes palëve, gjykata e posaçme vendosi që SPAK duhet t'i vërë në dispozicion mbrojtjes së Veliajt të gjitha fashikujt e dosjes hetimore, duke garantuar akses të plotë në materialet e hetimit. Seanca u shoqërua me debate proceduriale mbi vijimin e gjykimit dhe afatet e paraburgimit, ndërsa procesi ndaj të pandehurve pritet të vijojë në seancat e ardhshme. Dy ngjarje të rënda janë regjistruar paraditen e së mërkurës në qarkun e Lezhës, njëra në Shëngjin, ku një 35 vjeçar u plagos me armë zjarri dhe tjetra në Balldren të Vjetër, ku u raportua një shpërthim me lëndë plasëse. Policia ka identifikuar dy autorë të dyshuar për plagosje dhe po heton edhe rrethanat e shpërthimit. Autoritetet nuk përjashtojnë asnjë pistë përfshirë lidhjen e mundshme mes dy ngjarjeve. Dy ngjarje të rënda kriminale kanë tronditur paraditen e së mërkurës zonën e Lezhës, ku policia po hetohet paralelisht për një plagosje me armë zjarri dhe një shpërthim me lëndë të dyshuar plasëse. Ngjarja e parë është regjistruar në Shëngjin në ambientet e një kompleksi, ku një 35 vjeçar është qëlluar me armë zjarri nga persona ende të paidentifikuar plotësisht. Si pasojë e të shtënave, i riu ka mbetur i plagosur në këmbë dhe është transportuar menjëherë në spital, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën dhe nën kujdesin e mjekëve. Hetimet paraprake të policisë së Lezhës kanë çuar në identifikimin e dy personave të dyshuar si autorë të plagosjes, ndërsa forcat e rendit vijojnë punën për lokalizimin dhe arrestimin e tyre. Në një tjetër zhvillim, po në të njëjtin hark kohor, në Balldren të Vjetër është raportuar një shpërthim në një biznes i dyshuar si shkaktuar nga lëndë plasëse. Zona është rrethuar menjëherë nga policia, ndërsa ekspertët kanë nisur këqyrjen në vendngjarje për të përcaktuar natyrën e shpërthimit dhe autorët e mundshëm. Për këtë rast, policia ka shoqëruar një person të dyshuar i cili po merret në pyetje në lidhje me rrethanat e ngjarjes. Prokuroria e Lezhës ka marrë në drejtim hetimet për të dyja rastet, ndërsa deri më tani nuk ka konfirmim nëse plagosja në Shëngjin dhe shpërthimi në Balldren kanë lidhje me njëra-tjetrën. Hetimet vijojnë për të zbardhur plotësisht dinamikën e ngjarjeve dhe motivet e tyre. Një 15 vjeçar ka humbur jetën në pishinën private Glow në fshatin Mashkullor të Gjirokastrës. Sipas hetimeve paraprake, i mituri dyshohet se ka pësuar arrest kardiak gjatë kohës që ndodhej në ujë. Policia ka shoqëruar disa persona për marrje në pyetje, ndërsa vijojnë hetimet për të zbardhur rrethanat e plota të ngjarjes. Një ngjarje e rëndë ka ndodhur këtë të mërkurë në fshatin Mashkullor të Gjirokastrës, ku një 15 vjeçar ka humbur jetën në ambientet e një pishine private. Viktima është identifikuar si Arbër Peçi. Sipas informacioneve paraprake, i mituri kishte konsumuar një pije të nxehtë dhe më pas ishte futur për t'u larë në pishinë, ku dyshohet se ka pësuar një arrest kardiak gjatë qëndrimit në ujë. Megjithatë, me gjithë ndërhyrjen e menjëhershme, 15 vjeçari nuk ka mundur të mbijetojë. Burimet paraprake bëjnë me dije se i riu nuk rezultonte të kishte probleme shëndetësore të njohura më parë. Në momentin e ngjarjes, sipas të dhënave paraprake në pishinë, nuk ka pasur roje sigurie për pushuesit, një element që po verifikohet nga autoritetet si pjesë e hetimit. Pishina private Glow rezulton të jetë në pronësi të Ermal Kokos, bashkëshortit të nënkryetares së bashkisë, ndërsa kjo rrethanë po administrohet nga grupi hetimor për të sqaruar të gjitha detajet e funksionimit dhe sigurisë së ambientit. Policia ka shoqëruar tre persona për t'i marrë në pyetje lidhur me rrethanat e ngjarjes, ndërsa prokuroria ka nisur hetimet për të përcaktuar shkakun e saktë të vdekjes dhe përgjegjësive të mundshme. I mituri kishte shkuar në pishinë i pashoqëruar nga familjarët, ndërsa prindërit kanë mbërritur në vendngjarje pas njoftimit për tragjedinë që ka tronditur zonën. Policia e Tiranës ka finalizuar operacionin e koduar Rrjeti duke goditur një grup të dyshuar kriminal që merrej me shitjen e armëve të zjarrit, lëndë plasëse dhe municion. Në total janë arrestuar 4 persona dhe janë sekuestruar armë, municion dhe prova të tjera materiale. Dy persona të tjerë janë shpallur në kërkim, ndërsa hetimet vijojnë për identifikimin e bashkëpunëtorëve të tjerë. Policia e Tiranës ka finalizuar një operacion të gjerë rrjeti i cili në fokus ka goditjen e një aktiviteti të dyshuar kriminal për trafik armësh, lëndësh plasëse dhe municion në kryeqytet. Gjatë aksionit janë arrestuar 4 persona, ndërsa dy të tjerë janë shpallur në kërkim. Hetimet janë zhvilluar përmes metodave të blerjes së inskenuara nga policia, të cilat kanë shërbyer për dokumentimin e aktivitetit të paligjshëm dhe identifikimin e të dyshuarve. Në kuadër të operacionit janë sekuestruar 7 armë zjarri, konkretisht 4 pistoleta dhe 3 automatikë, së bashku me sasi municioni luftarak dhe prova të tjera materiale që po analizohen nga grupi hetimor. Sipas të dhënave hetimore, personat e përfshirë dyshohet se vepronin të organizuar në dy grupe kriminale, të cilët siguronin dhe shisnin armë në zona të ndryshme të Tiranës. Çmimet e armëve varionin nga 1500 euro për pistoleta deri në 2500 euro për automatikë të tipit Kallashnikov. Hetimet për këtë çështje kishin nisur më herët dhe në muajin mars kishin çuar në arrestimin e 5 personave të tjerë. Në total, në kuadër të operacionit Rrjeti, autoritetet bëjnë me dije se janë arrestuar 9 persona dhe janë sekuestruar 17 armë zjarri, 4 kallëp lëndë plasëse, sasi e konsiderueshme municioni, 4 automjete dhe 13 telefona celularë. Policia e Shtetit vijon hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë rrjet kriminal, si dhe për kapjen e dy të dyshuarve që aktualisht ndodhen në kërkim. Bordi i Transparencës ka vendosur ulje me 2 lekë për litër të çmimit të naftës dhe benzinës në tregun e shumicës dhe pakicës. Vendimi i ri përcakton tavanet e reja të shitjes për dy produkte, të cilat do të mbeten në fuqi deri në një vendimmarrje tjetër. Bordi i Transparencës ka rishikuar me ulje çmimet e shitjes së karburanteve duke vendosur tarifë të reja për naftën dhe benzinën si në tregun e shumicës ashtu edhe në atë të pakicës. Sipas vendimit të fundit, çmimi i naftës është mbuluar me 2 lekë për litër. Në tregun e pakicës, nafta nuk do të shitet më shumë se 188 lekë për litër nga 190 lekë që ishte më parë, ndërsa në tregun e shumicës çmimi është përcaktuar në 176 lekë për litër nga 170 lekë që ishte në fuqi. Edhe benzina ka pësuar ulje të ngjashme. Në tregun e pakicës, tavani i ri është vendosur në 171 lekë për litër nga 173 lekë për litër. Në tregun e shumicës, çmimi nuk duhet të tejkalojë 159 lekë për litër. Vendimi i Bordit të Transparencës hyn menjëherë në fuqi dhe do të qëndrojë i tillë deri në rishikimin e radhës në varësi të lëvizjes në tregjet ndërkombëtare të karburanteve. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për mendjen, bashkë mirutakofshim.